Në këtë pjesë kam të ftuar Ledion Krisafin, ekspertin e çështjeve ndërkombëtare për të folur për mbledhjen e Komunitetit Politik Evropian, rëndësia, mesazhet që mund të jepen nesër, por do dalim pak edhe të situata me fundi që ka të bëjë me luftën në Ukrainë. Ledion, mirëmbrëma, faleminderit që jeni në studio live. Fillimisht, pse ka një rëndësi kaq të madhe ky takim i ditës së nesërme? Samiti i Komunitetit Politik Evropian është një lloj forumi krijuar ose nxitur le të themi nga Franca në 2022-shin. Qëllimi i tij është që të mbledhë të gjitha vendet e kontinentit evropian, duke përjashtuar sigurisht Rusinë dhe Bielorusinë në këtë pikë, dhe mblidhen vendet që janë pjesë të BE-s, ato që nuk janë pjesë të BE-s, vendet NATO-s, jo të NATO-s e tjerë. Dhe qëllimi është për të mbledhur të gjitha vendet e kontinentit nga Kaukazi në Portugali dhe në Island, për të diskutuar mbi të gjitha për çështjet e sigurisë që prekin thuajse të gjitha vendet e kontinentit. Rëndësia në këtë rast vjen sepse jemi në një moment kyç që lidhet me atë që është duke ndodhur në Ukrainë, me negociatat e mundshme në të ardhmen mes tyre, dhe ka përshtypje që ka për të qenë një temë shumë e rëndësishme e samitit të nesërm, se si një pjesë paktën një pjesë e Evropës do të përballet me temën e negociatave dhe luftës në Ukrainë. Pra siguria është ka qenë gjithmonë çështje kryesore në takimet e komunitetit politik në pak në 3 vitet e fundit, dhe duhet të them fakti që siguria e Evropës sot është pa aq problematike sa ishte edhe para 3 vitesh. Nuk është thjesht çështje e luftës në Ukrainë, e cila është një kërcënim le të themi fizik që vjen për sigurinë evropiane. Ka Rusia kanë ndërmarrë një fushat të madhe sabotazhi në 3 vitet e fundit në shumë vende evropiane. Kemi sigurinë kibernetike, propaganda, dezinformimi rus, keqinformimi rus e tjerë. Pra janë shumë çështje të cilat lidhen me sigurinë në kontinentin evropian, të cilat afektojnë, le të themi, ndikojnë në të gjitha thuajse në të gjitha vendet e kontinentit, dhe kjo është një temë shumë e rëndësishme që ka qenë në të gjitha samitet e mëparshme të Komunitetit Politik Evropian, që më shumë si do të jetë pjesë e diskutimeve dhe sipas agjendës, sipas sigurisht do të jetë dhe pjesë e diskutimeve nesër në samit. Përse u zgjodh Shqipëria? Ka një rregull në raste të tilla, samiti i Komunitetit Politik që mblidhet një herë në një vend të Bashkimit Evropian, një herë në një vend jo të Bashkimit Evropian. Vendi jo i Bashkimit Evropian që është mbledhur më parë ka qenë Moldavia. Moldavia është mbledhur sigurisht se kishte një arsye gjeopolitike dhe sigurie afër me Rusinë, luftën nga Rusia. Për Shqipërinë kam përshtypjen që lidhet me faktin që Shqipëria është pa diskutim mund të themi që është pararoja e të qenit në rrugën drejt Bashkimit Evropian. Pra nëse deri para disa vitesh në Ballkanin Perëndimor ishte Serbia dhe Malizi të cilat ishin pararoj, sot është Shqipëria dhe më pak sigurisht Malizi, megjithëse ka probleme të tilla. Dhe Shqipëria do të pres gjithashtu pas 2 vitesh samitin e NATO-s në 2027, dhe mendoj që kjo është një le të themi një provë gjenerale që është duke bërë Shqipëria për momentin për të mbajtur samite të tilla të rëndësie kaq të madhe dhe që kanë mbledhin thuajse të gjithë krerët e vendeve ndryshme të Evropës. Është një shenjë tjetër që Shqipëria është vendi më stabil në Ballkanin Perëndimor, sepse mund të ishte mbajtur edhe në Beograd, mund të ishte mbajtur në Shkup, mund të ishte mbajtur edhe në Podgoricë, le të themi, pra nuk është në një dhe ato janë pjesë e këtij komuniteti, janë pjesë e kontinentit evropian, por fakti që zgjedhur Tirana besoj që lidhet me faktin që Shqipëria është thash pararoj drejt Bashkimit Evropian, dhe fakti që Shqipëria është vendi pa diskutim më stabil në Ballkanin Perëndimor, pra nuk ka asnjë problem të jashtëm me fqinjit, nuk ka asnjë ndarje etnike, fetare tjerë brenda saj, pra është një vend i cili ofron stabilitet si pak vende të tjera në Ballkanin Perëndimor. Ndërkohë, ndalemi pak tek mesazhet që mund të jepen nesër për Ukrainën, që do ta diskutojmë më pas, por dhe për procesin e integrimit të Shqipërisë. Ti e the Shqipëria ka bërë një progres të dukshëm dhe ka vlerësime maksimale edhe nga liderët evropianë, apo jo? Mesazhi për integrimin e Shqipërisë kam përshtypjen që u dha sot nga presidenti i Këshillit Evropian Antonio Costa, i cili ishte shumë i qartë që Shqipëria mund të jetë në Bashkimin Evropian edhe para vitit 2030. Dhe ka një afat që është vendosur në fakt nga Bashkimi Evropian, nuk është vendosur nga Shqipëria, për të mbyllur negociatat me Shqipërinë në vitin 2027 dhe për të antarësuar në 2029 ose në 2030. Por afatet të tilla, pra nëse ka një dëshirë ose një plan nga Bashkimi Evropian, afatet të tilla janë 50-50. Pra 50% është plani i Bashkimit Evropian dhe 50% është mundësitë e vendeve të Ballkanit Perëndimor për të plotësuar këto kërkesa. Në këtë rast, Shqipëria duhet të bëjë pjesën e saj që afati që ka vendosur Bashkimi Evropian si 2027 të përmbushet dhe të jetë gatshme për të antarësuar në 2030. Nëse Shqipëria i mbyll negociatën në 2027, ka pasaj një proces që zgjat zakonisht 2 vjet, ku secili parlament i vendeve të Bashkimit Evropian duhet miratojë kandidaturën e Shqipërisë për të antarësuar në
në Bashkimin Evropian. Sot, presidenti i Këshillit Evropian Antonio Costa është shumë i qartë në faktin që Shqipëria është duke bërë pjesën e saj. Pra thash, kjo është një rrugë ku të dyja palët bëjnë pjesën e tyre. Është 50% pjesa e Bashkimit Evropian, 50% pjesa e Shqipërisë. Për momentin duket se Shqipëria është duke bërë pjesën e saj dhe duhet të jetë gati për të mbyllur negociatën në 2027. Duhet të thënë gjithashtu që nëse Shqipëria arrin të mbyllë negociatën në 2027, ky ka për të qenë një rekord i antarësimit në Bashkimin Evropian, sepse është një periudhë shumë e shkurtër kohe. Shteti i cili ka mbyllur më shpejt negociatat me Bashkimin Evropian ka qenë Kroacia, e cila ka bërë për 9 vite negociatat me Bashkimin Evropian, dhe Shqipëria ka mundësi në këtë radhë që të mbyllë negociatat shumë më parë se Kroacia dhe të jetë gati në 2027 për të bërë pjesë e Bashkimit Evropian. Nesër në lidhje me Ukrainën, kam përshtypjen që fokusi do jetë mbi gjitha tek Ukraina, jo tek integrimi i Ballkanit Perëndimor, sepse këtë fokus e dha sot presidenti i Këshillit Evropian Antonio Costa. Për sa përket Ukrainës, samiti nesër me shumë mundësi ka një sy e veshtë atë që është duke ndodhur në Stamboll, që do flasim më vonë për negociatat mes Rusisë dhe Ukrainës. Por Evropa është një moment që duhet të gjejë një lloj situash propozimi se çfarë ka për të bërë në lidhje me Ukrainën. Pra ka disa ide të disa vendeve evropiane, me të gjitha të Britanisë së Madhe, Gjermanisë dhe Francës, në atë se çfarë do të jetë roli i evropianëve në Ukrainën e pas luftës. Mundësia që disa vende evropiane duke përfshirë Shqipërinë pse jo të dërgojnë trupa në Ukrainë pas përfundimit të luftës, është një opsionet e mundshme në tavolinë dhe është diçka që me shumë mundësi do të diskutohet në samitin e nesëm. Gjithashtu duhet diskutuar, me shumë do diskutohet edhe pjesa tjetër që ndoshta negociatat e paqes mund të dështojnë, përpjekja e Donald Trump mund të dështojë dhe e amerikanëve dhe Evropës duhet të mbajë përsipër furnizimin me armatime në muajt dhe në vjet në vazhdim të luftës në Ukrainë. Pra kjo është një çështje e cila me shumë mundësi do të diskutohet përsëri nesër në samit. Kështu që Ukraina me shumë mundësi do jetë një temë, ndoshta tema kryesore pa diskutime samitit të nesëm në të dyja opsione, thash, si opsioni paqes i dërgimit të trupave evropiane pas luftës, ashtu dhe opsioni luftës. Ledion, para se kalojmë gjithësisht dhe të situata e Ukrainës me Rusin, integrimi i Shqipërisë në BE, ti ndjek me shumë vëmendje të gjitha deklaratat që vijnë nga liderët evropianë të tjerë. Është i mundur ta bëj këtë pyetje, edhe unë i ndjek, por ta bëj këtë pyetje për të shuar sadopak ato hamendësime që vijnë nga një pjesë e politikës në Shqipëri, se nuk mund ta bëj dot ky lider ose ai lider. Flasim për Shqipërinë, nuk po flasim për lider politik. Është vërtet e mundur që në 2027 të mbyllim gjithë grup kapitujt, pra janë sinjale vërtet kaq të mira dhe pozitive nga Brukseli apo jo? Po, është vërtet që janë sinjale të tilla nga Brukseli, thashë diçka tjetër nuk ka ndodhur më parë. E përmenda më parë që Kroacia i ka bërë për 9 vite. Pra nuk ka ndodhur ndonjëherë që një vend në një vit e gjysmë, 2 vjet si Shqipëria të hapi thuajse të gjithë grup kapitujt e negociatave me Bashkimin Evropian. Pra është një moment që shkon në të dyja krahat. Pra ka një vullnet nga ana e Bashkimit Evropian për të antarësuar të paktën një ose dy vende të Ballkanit Perëndimor, që në këtë rast do të jenë Shqipëria dhe Malizi si pararoj, dhe nga ana tjetër që vendet vetë, Shqipëria dhe Malizi, duhet bëjnë pjesën e tyre. Pra nuk mjafton vullneti i Bashkimit Evropian, duhet që dhe Shqipëria të bëjë pjesën e saj, të rëmbush kushtet, të bëjë reformat, të vazhdojë siç ka që në vitet e fundit dhe të bëjë pjesën e saj për të mbyllur negociatën 2027. Ky është një afat i vendosur nga Komisioni Evropian. Pra nuk është një afat i vendosur nga shteti shqiptar apo nga qeveria shqiptare, sepse në raste të tilla gjithmonë duhet të ketë vullnet nga të dyja palët. Pra ne mund të jemi gati në 2027 ose në 2028, por nëse nuk ka vullnet nga Bashkimi Evropian për të antarësuar Shqipërinë ose Malizi në 2028 apo 2030, sigurisht kjo nuk ka për të ndodhur, sado gati të jemi ne apo Malizi. Pra është diçka që shkon thash në të dyja krahat. Vetë Bashkimi Evropian ka vendosur një afat të tillë, sepse lidhet edhe me zhvillimet gjeopolitike që kanë ndodhur vitet e fundit, edhe me luftën në Ukrainë, me ndikimin e Rusisë në Ballkan, antarësimi të paktën një ose dy vendeve të Ballkanit Perëndimor mund ta priste, si thuaç, ndikimin rus ose mundësinë e ndikimit të mundshëm rus në këtë pjesë të Evropës, kështu që afati është tërësisht realist. Pra nuk ka rëndësi kush është në krye të Shqipërisë në 2027 apo në 2028, ky është një afat i vendosur nga Bashkimi Evropian. Shqipëria duhet të bëjë pjesën e saj. Pra thash nuk. Cila është pjesë e saj? Për ata që nuk e njohin procesin mirë. Çfarë do thotë të bëj pjesën e saj? Në përgjithësi janë 36 kapituj të negociatave mes një vendi antar, një vendi që dëshon bëhet antar në Bashkimin Evropian. Jo gjithë e din. Ideja është që legjislacioni shqiptar duhet të parafrohet, le të themi, të përputhet me legjislacionin e Bashkimit Evropian. Vetëm në momentin që përputhen
dy legislacionet, një vend që dëshon të bëhet antar, janë me mira faqe, sigurisht janë me 10 mira në faqe, gati 90.000 mos gabohen. Kapitujt më të rëndësishëm janë 23-24 dhe janë kapitujt që lidhen me drejtësinë dhe me zbatimin e ligjit. Pra kjo është një çështje që Shqipëria ka bërë një reformë drejtësi para disa vitesh dhe një nga arsyet se pse Shqipëria është në pararojë për momentin të antarësimit në Bashkimin Evropian nga Ballkani Perëndimor është fakti që kjo reformë në drejtësi që është bërë para disa vitesh ka filluar të zbatohet dhe pandëshkueshmëria e korrupsionit që ka qenë deri para disa vitesh ka filluar të ndryshojë. Pra ka qenë një çështje shumë e rëndësishme për Bashkimin Evropian. Nga ata 36 kapituj, shumica prej tyre janë kapituj, le themi, jo të parëndësishëm, por merren me gjëra që nuk janë thelbësore, por kapituj 23-24 mbi gjithë që lidhen me drejtësinë dhe zbatimin e ligjit janë kapituj themelor në antarësimin në Bashkimin Evropian, sepse nëse një vend nuk ka drejtësinë dhe nuk ka zbatimin e ligjit në brenda vendit dhe në gjitha institucionet, sigurisht nuk mund të jetë pjesë e Bashkimit Evropian. Kujtoj në 2013, mos gaboj, ka qenë takimi i parë i kryeministit Rama me kancelarin gjermane në atë kohë Angela Merkel për të kuptuar sa e rëndësishme është drejtësia në antarësimin në Bashkimin Evropian dhe kujtoj një intervistë zotit Rama pas takimit me Merkelin ku thaj që kur i kishte kërkuar zonjës Merkel në atë kohë që Shqipëria të bëjë pjesë e Bashkimit Evropian, përgjigjja e Merkelit ishte që Shqipëria nuk mund të bëhet pjesë e Bashkimit Evropian me një sistem drejtësie të tillë siç ishte në 2013. Pra drejtësia dhe zbatimi i ligjit janë kyçe për të qenë në Bashkimin Evropian. Puna që është duke bërë SPAK-u, sigurisht ka ndryshuar, le të themi, gjithë pamjen e Shqipërisë dhe rrugës së Shqipërisë drejt Bashkimit Evropian. Unë kam qenë vetë në 2019 në Ministrinë e Jashtme të Gjermanisë në një takim me drejtorin e Ballkanit Perëndimor dhe kur i kam bërë pyetjen para 6 vjetësh se çfarë duhet të bëjë Shqipëria për të qenë pjesë e Bashkimit Evropian, përgjigjja e tij tekstualisht ka qenë që nëse ju zbatoni reformën drejtësi siç duhet zbatuar, të jeni sigurt që Shqipëria do jetë vendi i parë nga Ballkani Perëndimor që do jetë pjesë e Bashkimit Evropian. Megjithatë, Ledion, ka disa teza, ndalem dhe pak këtu. Teza është që do kemi një antarësim based on merit, merit-based, pra bazuar në merit, dhe teza tjetër është on block. Pra një antarësim në blok të gjitha vendeve të Ballkanit Perëndimor, ndoshta përjashtohet Serbia këtu dhe Maqedonia e Veriut, ose Bosnia, që kanë problemet të brendshme shumë të forta etnike të tjerë. Por mund të jetë on block, mund të jetë Shqipëria, Malizi, ndoshta mund të jetë edhe Kosova, nuk e dim, por ti të cila rrymje, pra kë jemë më pro? Për momentin, shenjat janë që do shkohet tek një antarësim në bazë të meritës. Me shumë mundësi do jetë Shqipëria dhe Malizi, thashë që janë pararojë e antarësimit në Bashkimin Evropian. E bën një sens për sigurinë, sepse janë vendet që preken edhe nga dethi Adriatik dhe jonë Shqipëria. Pra bllokojnë në një farë mënyrë influencën. Është thuajse pamundur që të jetë në blok antarësimi, sepse vendet janë në nivele të ndryshme rrugën drejt Bashkimit Evropian, kanë interesa ndryshme, kanë probleme ndryshme, Serbia ka probleme të saj të brendshme të jashtme. Bosnia Hercegovina është një shtet që nuk funksionon, nuk mund të jetë pjesë e Bashkimit Evropian në këtë gjendje që është Bosnia Hercegovina për momentin. Kosova ka probleme mbi të gjitha duhet të arrijë një marrëveshje përfundimtare me Serbinë rreth parë, duhet të jetë të njëjët nga paktën 5 vendet që janë pjesë e Bashkimit Evropian që nuk e njohin, pra nuk mund të jetë Kosova pjesë e Bashkimit Evropian nëse 5 vendet që janë pjesë e Bashkimit Evropian, Spanja, Greqia, Slovakia, Rumania dhe Kipro nuk e njohin Kosovën. Maqedonia e Veriut ka probleme të brendshme dhe të jashtme gjithashtu, kështu që është thuajse pamundur që të ketë një antarësim në blok. Kjo ide antarësimi në blok ka lindur në samitin e Selanikut 2003, ku Greqia në atë kohë bëri propozimin që gjithë vendet e Ballkanit të antarësohen gjitha njëherësh në Bashkimin Evropian. Mos gabojmë 2014 ka qenë afati atëherë apo? Ka qenë një 10 vjeçar, ka vendosur ata, 2013-2014 ka mbaruar afatin në këtë rast. Greqia ka vazhduar ta përsërisë, le të themi, këtë lloj propozimi. Logjika është e drejtë, në teori logjika është e drejtë, sepse mbyll një herë mirë kapitullin e Bashkimit Evropian për Ballkanin Perëndimor, por vendet nuk janë në një nivel për momentin. Pra problemet që ka vendet si Serbia, Bosnia Hercegovina, Kosova dhe Maqedonia janë probleme shumë të mëdha se ato që mund të ketë Shqipëria dhe Malizi. Shqipëria për shembull nuk ka asnjë problem të jashtëm se të brendshëm. Do i duhet të arrijë të zgjidhë disa çështje me Greqinë, me shumë mundësi duhet të heqë ligjin e luftës Greqia para se të futet në Bashkimin Evropian Shqipëria. Malizi ka probleme deri diku etnike, le të themi, ose me ndikimin serb dhe rus brenda atij, por janë probleme që nuk janë ekzistenciale që mund të ndalojnë antarësimin e këtyre vendeve të Bashkimit Evropian. Kështu që shenjat për momentin janë që do të jetë në bazë të meritës Shqipëria dhe Malizi, por e përsëris që duhet që si Shqipëria dhe Malizi thash duhet të bëjmë pjesën e tyre, pra nuk mjafton dëshira e Bashkimit Evropian në këtë rast. Kalojmë pak, dalim nga situata në Shqipëri dhe në raporte me Bashkimin Evropian dhe me vendet e tjera europiane. Shkojmë në Stamboll, një takim i rëndësishëm atje,
por ndërkohë mungon Rusia. Ndoqja mediat ndërkombëtare, Ukraina gati për paqe, por Rusia atje nuk është se po duket, sidomos nivelet larta. Rusia në fakt dërgoi një delegacion të nivelit të ulët, duhet të thënë, ka dërguar këshilltarin e Putinit dhe 2 zëvendësministra, mos gaboj, dhe 2-3 ekspertë në Ministrinë e Jashtme dhe në Ministrinë e Mbrojtjes. Në fakt, Putin në datën 11 maj bëri një propozim për negociata direkte mes Rusisë dhe Ukrainës. Por ky propozim i Putinit u kuptua nga Zelenski dhe nga Trumpi, sikur po propozonte të bënte vetë Putin negociata drejt për drejta me Zelenskin. Ndërkohë që Putin në fakt nuk po propozonte këtë gjë, propozonte negociata të grupeve të ekspertëve të Rusisë dhe Ukrainës. Dhe këtë, le të themi, gabim komunikimi mes palëve shfrytëzoi maksimum Zelenski, i cili u mbështetën pas nga Trumpi, i cili shkoi drejt për drejt Zelenski në Stamboll, duke pritur Putinin. Dhe Putini ka përshtypjen që i bëri një njorim shumë të madh, një poshtërim në paktën nga këndvështrimi i vet, sepse i dërgoi një delegacion, thashë nuk ka lidhje fare me nivelin që është Ukrainas. Qoftë ata amerikanë. Amerikanët janë në nivel të dërguarish për Ukrainën, sekretari i shtetit gjithashtu Marco Rubio pritet të shkojnë në Stamboll, pra si Ukraina, si Shtetet Bashkuara ka një nivel gojat konsiderueshëm të lartë delegacioneve në Stamboll. Ndërkohë që Rusia është një delegacion shumë i thjeshtë, i zyrtarësh, burokratësh në këtë rast, por është thuajse një delegacion që Rusia kishte në negociatat e para që u bën pas fillimit të luftës dhe në atë kohë në Stamboll. Personi që është në krye, Vladimir Medinsky, është i njëjti person që ka bërë negociatat në atë kohë. Problemi në gjithë situatë është që mënyra si po ndodhet ngjarja dhe si po shkojnë situata është që jemi në një pikë që duhet ndoshta Putin dhe Trump të takohen drejt për drejt për të arritur një zgjidhje politike. Pra, temat që janë për Ka sinjale, Ledion, për një takim të tillë apo është Ka sinjale nga Trumpi, i cili është i gatshëm të takojë, por nga Putini nuk shoh asnjë sinjal për momentin që mund të takohet me Trumpin dhe është stili i Putinit për ta zvalitur sa më shumë të jetë e mundur, pra është stili i tij që në fund të bëjnë ta lusin të takojë Trumpin, por çështjet që janë në tavolinë janë çështje politike. Pra diskutohet çështje politike teritorit NATO, trupat evropiane në Ukrainë, këto janë çështje politike. Nuk i zgjidh këto çështje një burokrat në Ministrinë e Jashtme ruse dhe zëvendësministri i Mbrojtjes së Rusisë. Pra, prandaj thashë duhet në këtë pikë një takim mes Trump dhe Putinit për të zgjidhur çështjet politike në radhë të parë dhe pastaj për të shkuar tek çështjet teknike si do zbatohet në terren. Në këtë pikë ku ndodhemi, 2 kushte të mëdha ruse janë plotësuar në parim nga amerikanët. Kushti i parë është që Krimea do jetë pjesë zyrtare e Rusisë, do njihet si pjesë zyrtare e Rusisë dhe 4 rajonet që kanë pushtuar nga Rusia në Ukrainë do njihet si pjesë praktikisht si pjesë të Rusisë. Dhe kushti i dytë që është pranuar në parim është që Ukraina nuk do jetë pjesë e NATO-s. Por ka kushti tjetër është fakti që amerikanët dhe evropianët dëshirojnë të dërgojnë trupat në Ukrainë. Pra, ky është një kusht që ende duhet negociuar mes palëve dhe që është shumë delikat në këtë pikë, sepse një prej arsyeve pse është bërë lufta është pikërisht që të mos ketë trupat e NATO-s, trupat evropiane në Ukrainë. Në këtë pikë është një pikë thuajse e vdekur e negociatave mes palëve, sepse çështjet që zgjidhen ose që duhen zgjidhur janë çështje politike. Pra nuk ka më kuptim të negociohet në nivel teknik mes palëve siç dëshiron ta bëj Rusia, por ka një arsye pse Rusia është duke bërë këtë gjë, sepse Putin ka kuptuar që duke bërë pak presion, duke zvalitur procesin, mund t'i plotësohen dhe kushtet e tjera. Pra, kushti i tretë, ju thash që është ai që i dërgimit ose jo të trupave evropiane në Ukrainë pas përfundimit të luftës, Putin ndoshta mendon që duke zvalitur çështjen, duke bërë një lloj tallje me negociate me Ukrainën, mund të arrijë në pikën që Donald Trump dhe amerikanët i thonë që po e plotësojmë dhe këtë kusht, që mjafton të vishën tavolinë të firmosim marrëveshjen dhe ta përmbyllim si situatë. Kështu që është një situatë ku vetëm takimi mes Trump dhe Putin mund ta zgjidhë çështjen në nivel politik. Ledion, ndërkohë qase që ka zoti Trump kohët e fundit duket sigurisht pak më i qetë, edhe më pak agresiv në politikën ndërkombëtare apo jo? Këfa ka një ndryshim shumë të madh, sidomos në vizitën e tij që bëri në lindje mesme në Arabi Saudite, në Emiratet e Bashkuara dhe Katar, politika jashtme amerikane ka ndryshuar në kuptimin që nuk është më fokusi te demokracia e drejtë e njeriut, fokusi është tek paraja. Në kuptimin e mirëfillt fjalës, ne pam çfarë ndodhi në Arabi Saudite, Emiratet e Bashkuara dhe Katarin, ku në shkuar marrëveshje, ku këto 3 vende blen armatime nga Shtetet Bashkuara. Kjo është një gjë e re, gjithsesi. Nuk është një gjë e re, por është diçka që thuash niveli i kontratave ishte gjigante. Pra nuk ishte në të njëjtin nivel. Sa ishte për ata që nuk i kanë ndjekur? Për shembull, Arabia Saudite bleu rreth 141 miliard armatime nga Shtetet Bashkuara. Katari bleu $200 miliard avion Boeing, avion komercial Boeing. Qatar Airways. Ndërkohë që të gjitha vendet, 3 vendet e Gjirit Persik premtuan që do investojnë rreth $1.5 trilion në Shtetet Bashkuara. Pra shifja është gjigante në këtë rast.
por ka një problem, nga njëra anë sigurisht kjo është një mënyrë diplomacie që i pëlqen Donald Trump. Pra, nëse shkon diku, dëshiron që të marri diçka, dhe kjo është e drejta e tij ta bëjë, nuk është në gjë e keqe të bësh këtë lloj politike të jashtme në fundit, sepse aq më tepër që del para elektoratit amerikan dhe thotë që arritëm të merrim diçka nga përfituar nga kjo lloj politike jashtme. Problemi me vende të tilla, sidomos vendet si Arabia Saudite, Emiratet e Bashkuara dhe Katari është që historia ka treguar që premtojnë shumë, por bëjnë pak në fund. Për shembull, nëse Arabia Saudite ka premtuar të investojë $600 miliard në Shtetet e Bashkuara, unë kujtoj që gjithë ekonomia e Arabisë Saudite është $1 trilion. Pra i bie që gjithë prodhimi i GDP-s në një vit të Arabisë Saudite ta investojë në Shtetet e Bashkuara. Kështu që duhet parë sa do investohet vërtet këto shifra kaq gjigande që vijnë nga lindja e mesme në Shtetet e Bashkuara. Por është një politikë jashtme që Donald Trump pëlqen dhe është një politikë jashtme të cilën po mundohen ta shfrytëzojnë dhe rusët. Pra po të shohim se si kanë bërë negociata gjatë këtyre 3 muajve mes rusëve dhe amerikanëve, ajo çka rusët i kanë premtuar Trumpit dhe amerikanëve është pikërisht sipërmarrje të përbashkëta, investime në Shtetet e Bashkuara, investime në Arktik, investime në energjinë ruse, pra mundohen që të japin diçka në këmbim të mbështetjes së Trumpit. Në lidhje me Ukrainën, kam përshtypjen që është duke pritur ende të arrijë një marrëveshje, sepse i duhet një marrëveshje me Putinin, pra nuk është ende në pikën që është acaruar, si thua, me Putinin, dhe do të ishte një sukses shumë i madh diplomatik, duhet thënë, nëse Donald Trump arrin të vendosë paqen dhe të arrijë të vendosë një marrëveshje mes Rusisë dhe Ukrainës. Kjo është një prej arsyeve pse nuk është acaruar ende me Putinin, sepse në fund duhet ajo marrëveshje mes Rusisë dhe Ukrainës, do ishte një sukses i jashtëzakonshëm diplomatik i tij, mund të jepte edhe çmimin Nobel për paqen, gjë që do të ishte, them, plan personal me shumë si do i pëlqen. Dhe e ka kërkuar dikur me Kosovën, e ka dashur, e ka lënë të kuptojë, apo jo? Logjika e tij ka qenë që kur e ka marrë Barack Obama në 2009 me Abdullah Hotin edhe Vučić marrëveshja në Shtëpinë e Bardhë, që nuk funksionoi atje. Janë negociata që atij i pëlqejnë, thash, sepse mund dali para gjithë botës thotë që arriti paqen dhe mund marrë çmimin Nobel. Dhe logjika e tij është që kur e ka marrë Barack Obama në 2009, që e mori para zgjedhjeve, duhet thënë, 2009 sa ishte zgjedhur president, dhe pasi e mori çmimin Nobel u presidenti që ka autorizuar numrin më të madh të goditjeve me dron në historinë e Amerikës, tha pse mos ta marrë dhe Donald Trump në fund. Kështu që një prej arsyeve pse nuk është ende i natosur le të themi me Vladimir Putin është sepse atij duhet, Trumpit mbi të gjitha i duhet një marrëveshje mes Rusisë dhe Ukrainës pikërisht për këto arsye që ne thamë. Dhe këtë gjë sigurisht që rusët dhe Putin e di shumë mirë. Dhe kjo është një prej arsyeve pse po mundojnë ta zvarisin sa më shumë të jetë mundur gjithë negociatën, sepse mendojnë që personi që ka përballë i duhet marrëveshje dhe një personi që i duhet marrëveshje mund t'i japi gjëra në tavolinë. Ledon, për ta mbyllur kam edhe një tjetër pyetje, duket sikur bota është më e qetë, nuk ka ato tensione të forta për një përplasje të madhe, për një luftë të tretë botërore. Duket sikur qetësia po mbizotron në këto kohë, apo është një qetësi parastuisë? Ka 3 pika në gjithë këtë situatë. Pika e parë është ajo e lindjes mesme, ku punën më të madhe mendoj që e bën Izraeli. Pra Izraeli duke pikërisht edhe aty ka një lloj qetësie. Duke shpartalluar Hamasin, Hezbollahun, duke rënë Asadi, duke dobësuar Irani, duke dobësuar gjithashtu Huthët në Yemen, ka bërë gjysmën e punës në lidhje mesme. Pra. Tjetra është fakti që lufta në Ukrainë është 50-50. Në terren shohim që nuk ka ndonjë lëvizje të madhe, por nëse nuk vendoset paqja, le të themi në javët ose në muajt në vazhdim, lufta mund dalë nga kontrolli. Pra jemi ende larg skenarit më të keq të mundshëm në Ukrainë. Mund të jetë një qetësi për momentin, por mund të jetë qetësi para një stuhie që mund ndodhi pas disa kohësh. Testi i madh i gjithë situatës dhe i politikës jashtme të Donald Trump do të jetë në lidhje me Kinën. Ka shumë shenja që tregojnë që paktën dhe Departamenti Amerikan i Shtetit, Shërbimet Inteligjente Amerikane mendojnë që në 2027 ose 2028 Kina mund të përpiqet të marrë me forcë Tajvanin. Ka pasur një afat të tillë të vendosur nga vetë qeveria kineze para disa vitesh dhe mund të ketë le të themi një përpjekje të tillë për të marrë me forcë Tajvanin. Ajo do të ishte testi kryesor i politikës së jashtme të Donald Trump dhe të amerikanëve dhe mund të çonte në një luftë më të madhe mes të dyja palëve. Kështu që është ende herë për të folur për momentin, por nëse vendoset paqja mes Rusisë dhe Ukrainës, do të hiqte një pjesë, le të themi, të rrezikshme të ekuacionit. Gjithashtu në lindje mesme, thash, Izraeli ka bërë punën më të madhe dhe është më e qetë si pasojë e veprimeve të Izraelit. Nëse arrihet një marrëveshje me Iranin për të eliminuar programin bërthamor iranian, atëherë do kemi një lindje mesme shumë më të qetë se sa ajo që kemi parë në vitet e fundit, por i kthem edhe një herë idenë se testi kryesor që ka Donald Trump është në lidhje me Kinën. Pra jo vetëm në lidhje me Tajvanin, por në lidhje me luftën tregtare që është duke bërë me Kinën, si do shkojë dhe rivaliteti mes të dyja palëve. Kina në përgjithësi ka një politikë të jashtme që është shumë kujdesshme, shumë e matur, pra nuk përpiqet të bëjë
veprimet pamatura, si thua, por nëse lufta në Ukrainë mbyllet me një marrëveshje ku territoret e pushtuara nga Rusia i njihen Rusisë dhe vendoset precedenti, kjo mund të shërbejë si precedent dhe për Tajvanin. Dhe në rast se Kina përpiqet të marrë me forcë Tajvanin, aty do të jetë pikpyetje më e madhe. Do shkojë Amerika në ndihmë të Tajvanit apo jo? Nëse nuk shkon, atëherë Kina do realizojë një perspektivë të saj. Por nëse Amerika shkon në ndihmë të Tajvanit, atë do jemi në një luftë mes fuqive të mëdha në botë. Miledion, erdhëm në fund të kësaj bisede. Faleminderit kënaqësi që të kisha në studio live. Bëjmë një bisedë 360 gradë, filluam me Shqipërinë, më pas kaluam në lindjen e mesme dhe padyshim në situatën në Ukrainë. Faleminderit shumë Miledion. Ndërkohë do të vijmë me disa lajme të ditës ku samiti i komunitetit